Ambasadori amerikan John Withers deklaron se vetëm pavarësia e policisë mund të çojë në perëndimin e krimit. Këtë deklaratë diplomati amerikan e dha gjatë punimeve të konferencës ballkanike mbi trajnimin dhe leadershipin në polici. Sipas Withers, pavarësia e strukturës së policisë nga çdo manipulim politik është më rëndësi thelbësore për ndërtimin e besimit tek publiku. Ky mesazh pas atij që ambasadori ka lëshuar ditë më parë edhe për organin e hetimit, prokurorin, është marrë nga drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit, si ministri Bojan Nishani dhe drejtori i përgjithshëm Ahmet Premçi, si dhe përfaqësuesi OSBE-s Robert Bosch. Ky i fundi tha se trajnimi i vazhdueshëm i forcave policore është më së i nevojshëm. Kjo më shumë do të shërbejë si një masë antikrim dhe antikorrupsion. Ministri i Brendshëm Nishani deklaroi se në polici është bërë progres sidomos në nivelin e shkollimit. Nga ana praktike Ahmet Premçi foli për ndryshimet që janë bërë jo vetëm në legjislacion, por edhe në aplikimin e metodave që garantojnë punonjës të policisë, më të formuar, më etik dhe që respektojnë në çdo hap aktivitetin e tyre, liritë dhe të drejtat e qytetarëve.